Mos u shqetëso kur I jap me një dorë makinës. Aksidenti I rënd te mbikalimi I Saukut, I riu ishte me shpejtësi 270 km/h. Klevi Sruçaj, 20 vjeç, ishte viktima e tretë e aksidentit horror që ndodhi një ditë më parë tek mbikalimi I Saukut. I riu që drejtonte një automjet tip Audi A8 ra nga mbikalimi mbi kofanën e një automjeti tjetër. Ruçaj ndërroi jetë në spital, ndërsa 2 vajzat humbën jetën në vendin e ngjarjes. Siç shihet nga videot e postuara nga I riu në rrjetet sociale, ai ishte I apasionuar pas shpejtësisë. Në një video të publikuar në TikTok, 20 vjeçari shihet duke I dhënë makinës me një dorë edhe më pas me të dyja me një shpejtësi prej 270 km/h. Ai shkruan: "Mos u shqetëso kur I jap makinës me një dorë, shqetësou kur I jap me të dyja." E ndërkohë 2 persona të tjerë mbetën të plagosur nga aksidenti I mbrëmshëm.